Është një puç i cili po i instalohet Kosovës në cilin votim? Për president. Për cilin president? Po për cilin president? Grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës sapo e përfundoi një takim edhe jemi të obligum qytetarëve të Kosovës me jau thonë një të vërtetë se çka është tu ndodhë në Kuvendin e Kosovës sot, mirëpo edhe në ditët që i pamë deri më tani. Fillimisht, ora është tash 3:25, ende asnjë grup parlamentar nuk ka marrë asnjë informacion se a do të mbahet seanca për zgjedhjen e presidentit, përderisa kanë mbet edhe një ditë. Qytetarët e Kosovës duhet ta dinë se përgjegjësia për zgjedhjen e presidentit fillimisht i takon partisë parlamentare që i ka fitu 51%. Për këtë 51%, për këto 66 vota e ka marrë qeverinë me 19 ministri, dhe ata janë tash në punë. Nuk i ka 80 vota me bo presidentin, dhe në mungesë 80 votave nuk ka ndodhë një proces politik për të zgjedhur një kandidat konsensual. Pse s'ka ndodhur? Ne kem ditë kur është afati i fundit kohor. Dhe nuk ka ndodhur asnjë tryezë politike serioze për me diskutu profilin e një kandidati potencial për president konsensual, për vendosjen e emrave të subjekteve politike dhe pastaj për dakordimin e dy apo tre emrave të cilat kanë mujtë me shkue në votim. Kjo nuk ka ndodhë, ka ndodhë disa takime që kanë qenë, siç e keni pa, një me një, në mënyrë jo transparence, pa llogaridhënie politike. Diskutimi dhe prezentimi para mediave ka qenë i ndryshëm i kryeministrit Kurti, i liderëve të partive që kanë fol, dhe sot jemi në një krizë serioze të shtetit të Kosovës, në një krizë cilën me vetëdije apo pa vetëdije shumica parlamentare don ta dërgon vendin në zgjedhje. Ky eksperimentim nuk është duke ardhur vetëm si rezultat i një qëndrimi politik, po i një eksperimentimi të skajshëm të afateve kohore, të cilat ne si Aleancë për Ardhmëri të Kosovës i kemi adresuar me 21 janar në një letër që i kemi dërgu kryetarit PDK-së dhe kryetarit të LDK-së, ku kemi parapa një situatë ku do të diktohet një agjendë dhe ku do të vim në një situatë që kemi ardhë sot. Mungesa e procesit politik për t'i dhënë Kosovës një president apo presidente i fakturohet vetëm një identiteti, vetëm një partie politike. Ajo është partia që i ka fitu zgjedhjet, që edhe derisa po flasim, nuk e ka vendos një emën, nuk e ka vendos një numër të kandidatëve, por rren e mani amulli një shtet, një Kosovë. Kudo që të ecim në rrugë, sa herë që të vi unë si kryetari i grupit parlamentar knej, pyetjen e parë që e kam, Allah ile besnik, çka po bohet? E unë po ju them çka po bohet. Është një puç i cili po i instalohet Kosovës përmes një papërgjegjësie të plotë politike të një shumice parlamentare e cila synimin e vetëm e ka që ta zapton edhe njëherë institucionin e presidentit të Kosovës dhe në tri institucione të mos ketë llogaridhënie, po llogaridhënie të jetë në një vend. A do të merrni pjesë në seancë ose në votim, apo kjo do të varet prej kandidatit? Në cilin votim? Për president. Për cilin president? Po për cilin president? Për cilin kandidat? Po qysh mujmë na, a e kuptoni ku jemi? Këtë po, po mundohna mjas... Po flasim gjithmonë në po, rastet kur thirret zoti Tahiri, se tash na nuk kemi... Ajo që ne bojmë si parti politike, ne mundohem t'i shpjegojmë qytetarëve të Kosovës të vërtetën. E vërteta është që nuk ka kandidat e as kandidate për president, nuk është Vjosa Osmani kandidate, nuk është asnjë kandidat, ka vetëm spekulime dhe situata hipotetike. Qysh ka mundësi me ardhë Kosova në këtë derexhe, hala me fol, kush o kandidati a kandidatja për president? Qysh ka mundësi mos me di qytetari i Kosovës që ka votu në 28 dhjetor mos me ditë ende tu e ditë që kena marrë në këtë ditë. Domethënë kjo situatë hipotetike vjen me një qëllim, me e vazhgit, me e vazhgit, tu e pa mundësinë që opozita do të mund dorëzohet dhe do të shkon në zyre një person me librezë, se u tha që s'do të ketë me librezë, por një person me identitet politik. Kjo nuk ndodh. Zgjidhja është dashtë të jetë, tash nuk e di a mund ndodh kjo. Po zgjidhja ka qenë shumë e thjeshtë Flamur. Ndërtimi i një procesi politik, ku krijohet një tryezë e partive parlamentare, ku vendosen kriteret se kush dhe cili profil duhet të jetë kandidati konsensual, për shkak se s'ka numra një parti me i bo. Ata kritere pastaj e kishin detyru partitë politike me i vendos kandidat mbi atë kriter, po e thom kushtimisht. Në rastin e parë, kriter kish qenë mos me qenë dikush kryetar i një partie politike kandidat për president. Menjëherë ish largu ai person. Ose një person nër po thom 35 vjet apo 40 vjet, ish largu si kriter. Ose dikush që ka majt poste publike. Pra kjo është procesi politik, procesi politik ndërtohet në mënyrë transparente, ku diskutohet në mënyrë të qartë, ku vendosen parametrat e saktë, e jo duke u mshef qysheve e skajeve, e në takime një me një, e pastaj me dalë me thonë, u takum s'ka emën. Apet, u takum nuk ka emën. Çka folët, folëm për emën, nuk ka emën. Qysh mundet me ardhë Kosova në këtë ditë?